Më të mbar, punëtorët e arsimit shprehen paknajsin me pozitën e tyre materiale. Ata kërkuan në rritin e rrogave, kurse Ministria e Arsimit dhe e Shkencës është përgjigjur së momentalisht për këtë nuk ka mundësi. Fillimi i vitit të ri shkollor, siç është zakon, përkon me aktivitetet që janë të lidhura me përgatitjen e objekteve, por edhe me përgatitjet e tjera që kanë të bëjnë me furnizimin me tekste dhe mjete mësimore dhe me paisjen e kabineteve. Në disa shkolla këto investime janë më të vogla, kurse në disa të tjera më të mëdha. Këtë vit shkollor na ka parapri edhe një projekt i pritur Kahmoti, por në momentin e fundit 2-3 javë para se të hape shkolla, filluam me realizimin e projektit për nxemjen qendrore, e cila së shpejti do të vehet në funksion. Në poshtu kemi pasur dhe disa obligime tjera dhe që kemi para pa me projektin e zhvillimit të shkollës, si kurse është qështë pjesa hyrëse e shkollës, e disa pjesë tjera, mëndena gëlqerosja, lyrja e të gjitha parketeve dhe një mori aktivitetesh të cilat gjatë pushimeve verore do të aqyën do shta kanë qenë, kemi qenë më të angazhuar se në periudhen e regull të mësimit. Kështu që sidomos mu i gosht është punuar pandër prej orës 7 dhe në ora 10 më nëmi. Përgatit e tjera, përvesh pastrimi general që e kena pasur, nuk kena pas, na kena planifiku dhe e kena shpalë tenderin në qershor, sepse duke falemendru Bankës Parë Malezeze, e cila na ka sponsoru me 20.000 euro dhe fjalve, por ende nuk janë realizu, praktikisht ato dhe nuk janë pra në buxhetin ton të Ministrisë për Arsim dhe Shkencë, ne ish dashtë të gjatë këti pushimit veror të realizojmë praktikisht a e thëmë ndrimin e komplet të rjet elektrik, mirë po në të ndër ishë paracit vetëm një kandidat i cili nuk i ka plusu kushtet ligjore dhe në basë saj na kena refuzu dhe këtë aktivitet do të vazhdojmë gjatë pushimit dimëror dhe me thënë në muajin janar. Këtë vit janë bërë gjitha përgatitjet për fillimin e rregullt këtij viti shkollor, pra janë bërë regjistrimet e nxënësve në për paralele gjuhës shqipe, ka nga një paralele në për secilin vit. Gjithsejt janë regjistruar 85 nxënës, të ndarë në paralele janë në vitin e parë, janë të regjistruar 26 nxënës, në vitin e dytë 27, në vitin e tretë 14, kurse në vitin e katërt janë 18 nxënës. Përgatitjet janë bërë në nivel të duhur, kështu që sikurse edhe vitet tjera mund t'ja fillojmë në vit të mbarë. Gjatë verës kemi punu në ndrimin e dyshemes në katë dhe çdo kabinet ishte ndru dyshemeja me elaminat. Mandej, çdo kabinet ishte pajis me perde të reja dhe krejt hapsirat e shkollës janë dha një mulera të ri të freskët për këtë vit shkollor. Kur kemi parasysh reformën e re në arsim, e cila në disa shkolla ka filluar të aplikohet para 3 vjetësh, e që kërkon me shumë demonstrim praktik të lëndëve mësimore, më rëndësi është pajisja e kabineteve. Përveç kabineteve të informatikës, gjithsisht plasave të kompjuterve, në pothuaj se as një shkollë që vizituam nuk ishin në funksion kabinetet e lëndëve të tjera, por në disa po bëhen përpjekje për pajisje në tyre. Shkolla si objekt kushtet i ofron të shkëlqyeshme, saj për këtë kabineteve, kushtet i plëtson vetëm kabinet informatikës, kushtet e tjeret jo, po para disa kohet ministri sretën shkullet i që ka qenë në kërë shkollë ka premtuar se së shpejti do të furnizon të gjithë kabinetet, dhe ma kabineti gjunhve të huaja, kabineti gjunhve, dhe ma gjunhës Shqipe dhe gjunhës Malazeze, kabineti biologjisë, kimis, fizikës e të tja, ashtu që të njës nga kjo, shpresoj se ati kjo problem do të zgjidhë së shpejtit. Ta një jeni në kabinetin e geografisë, ju këto thjesht mund të shifni të gjitha mjetet mësimore me cilat ne disponojmë. Pra, shifet e janë të kufizuara, kemi vetëm një glob, kemi disa hartat të cilat madje janë edhe të vjetërsuara dhe të cilat nuk i plotësojnë kriteriumet për realizimin e mësimit pra kabinetor dhe plan programeve të reja. Ndërsa sa u takon kabineteve tjera, sa jam në njohuri nga ona e kolegëve ose nga vetë ona ime, kur kom vizitu ndonjë kabinet tjetër, kabinetet praktikisht janë thatë, sidomos kabineti i kimis, i biologjis, kabineti i fizikës,
të cilët nuk dispëndojnë as me mjete minimale mësimore. Praktikisht, kjo mënyra e re e mësimit dhe metodat e cilat kërkohen që ne t'i realizojmë, nuk është e mundur të realizohen në praktik, sepse as shkolla, as nxënësit nuk posedojnë ato të cilat nevojiten. Si vjeti mundua, së do pak, por me startua dhe me përmirësimin e kabineteve tjera, por si mas kushteve mundua ashtu, ka kabinetet biologjis, kimis, fiziks, matematiks. Në kohë në fundin përpjekta përmirësojmë edhe kabinetin e muzikës. Me ndihmen e organizatës jo qeveritare turke, në ka ndihmuar me pregaditin e kabinetet e muzikës, e cila në ka dhuruar ndim një harmonik, dy klavira dhe dy gitare. Me pajisje sa i takën ciklit të parë, aty janë mirë pas sa i takën ciklit të dytë, nësë kena kabinete që konkretisht për shkollë teme, mos kanë kabinet fizike, kabinet biologjie, kabinet kimie, hiç nuk ekzistojnë, apo ekzistojnë pajisje të cilat janë këtu, tash 30 vjetë përdoren, dhe nuk janë marë, janë jashtë përdorimit. Për mjetën simore, krejt këtë problematik, pa thamë, me cilët balafaqohen në na dhe mësimdhënësit, jo vetëm kësaj shkolle, por krejt në nivel në komunës ulqinit, e kam informu gojarisht, edhe ministrin, edhe kryetarin e komunës, zotin Hajdinagin, por njëkohësisht edhe me shkresë, për sëri, ja kam thënë që mos të harrojnë, se ka një obligim ligjor, edhe ndaj kësaj shkolle, edhe në jene qytetarët e këtij shteti. Mungojnë kabinetet, mungon kabineti i gjuhëve, mungon kabineti për matematik, kabineti për fizik, edhe pse vjetë kemë punua salën e sportë këto në Plavë, për edukatë fizike kushtet janë më të mira për nxënës, mirë po nevojiten edhe disa mjetet tjera për zhvillimin e mësimit praktik tashme metoda të reja. Na si vjet kalon në mësimin kabinetik, mirë po si kabinete, me të vërtet si kabinetet pajisun me mjetet teknike dhe shkollore i kemi një trek.